Ec, ec. Ec, ec, pra. Ani, ani. Ko, ko. A që të duhet, a? Nal ta çeli derën. Kic. Po të nxa gishtat. Një mena. Qashtu? A unë... Nic. A muj me hek, me qëta, po më një mëna. Kanë me hek? Sakicën. Allah hile, aq ka zëm. Çfarë e mire të sjelli qëtu? Dorontina më sjelli. Qysh me pa çka të solli, për ti më solli këto, a më prune? Ma unë pe di që të pruna, po për çka, çka ke bo? Për çka të pruna? Njeva se drejtori i burgit e kish ditëlindjen e thash vi t'ja festoj. Qysh vihet në burg, a din për çka vihet në burg, o gardiana, polic, çka je ti? Po unë e di për çka vihet, po nuk pe di ti pse je ardhë, çka ke bo, çka bone, çfarë faji, çfarë, çka, çka ke bo? Po, polic, po të kallzoj. Hajde. E kam një nip të vogël te shpia në klasë dytë. A po mëson hiç? Vallai në klasë tretë, ku kon ka mësu mirë, pa e ka ngel tash u met në klasë dytë. E, ju, lapsi i, ka, i kish pas bo pa mre. Uh -huh. Ma boni, tha, o, gjysh, thash fol, tha, po ma mre lapsin, thash, ta mre gjyshi, mm -hmm. ja mre, ha, ja bona onza. Lapsin, ku shku në shkollë atje, me i farë kapsimuni, ishin pas rrok, mm -hmm. e t'i mhm. kish ra ati, ai nipit tem. Qa me bo nipi jem, e ka morë lapsin, e, e t'ja ka shpu veshin. Mm -hmm. Sot atë ditë ai kapsimuni e kish veshin e shpun. Po. E për qëta tash mu po më akuzojnë, po thojnë se Salihi ja ka mre, ja ka mre lapsin. Sipas Kodit Penal të Republikës Kosovës, sipas alinesë 2 paragrafi 3, që e drejta kushtetuese dhe civilizmi detyron se nuk në asnjë mënyrë dhe në asnjë rrethanë nuk jam fajtor para gjykatës. Sepse unë e kam mjete dhe argumente të forta që e dëshmojnë një gjë të tillë. Edhe po më thojnë se kjo është vepër banale. Penale. Aty deshta dal. Ani del mujsh me dal, po s'un del ma, amomin, se të kum shti. Po dhe po, shtinëm, shtinëm. E, mirë, po shka me bo, tash qështu, qështu ke farë jete, ka, shka me të bo, të ka shti. Po që ke sakicë, shka të vyti? Po me që sakicë, ja kum mre lapsin atina. Tash, edhe sakica, edhe une kemi kol mbrapa grilave. Hajtë se ju rrotullojmë ka njëherë, nuk kalbit, mos janë një që më... Lapsi me sakicë, po t'jaj, ai një pyet o 5 metra gat, mos e ka si hu lapsin, hu. Sakicë. Ka lajti po Lapsi mret me mresët saj, asi, lap, nëse. Ë, mirë, çka me bo? Rri qëtu, s'kam çka të baj. Po qysh më rri po mbrapa grilave, tash do të me marrë një avokat të fortë tani, më mësu se jam plotësisht i pafajshëm. A po shihet që s'kam çka të baj unë tash ti rri mbrapa grilave dhe u kry kjo punë. Hajt se unë po shkoj, mos u mërzit. Jo, më çfarë mërziti, Zoti ju poftë e ju rujt. Amin. Shka vjen pi shtetit, Shka me mirë se ardh. Hajt, Shka me bo. hajt. Qimi. Eh? Oh, Lutna! Prit veç pak. Largo pe aty, e ka pe aty, largo. Bre pisi e thjef mëre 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 Pu zoti të marro bre bre zoti pa të vra mos e lo mëre ma ngop mëre pis mëre mëre dijet mëre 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 shko Asni zo hiç asni zo hiç mëre mëre qetësi mëre asni zo hiç mëre pisi e zona Ej, kadal veç pak, kadal, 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 qetësi! O i mirë shko, edhe këtu s'do më lë rahat. Qetësi! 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 Lavdi. Lavdi, që, çka u bo? Po pse? Pse lavdi, çka? Je, lavdi, është që kam dëshmitore. Lavdi, hajde. Hajde, lavdi. Qëta është kallzën e ti, mëre, mëre, mëre. Hajde, lavdi, qëtë? Kjo është dëshmitore. Burri plak, burri, burri plak dhunë në familje. Kallaj po fol ti, bythën shlirë, e ki. Qyre une? Normal. Fal. Qyre. Mirë, ka thjo. Se nuk veç pak. Sa dhunë familje? Dhunë në familje, pu, po. zoti të vraftë. Një gru që ja ka gjetë hallin që me po më ju kallzu vllaznive, e. Veç pak, ligji është, çka ke bo ti? Kurgjo? Po, më sërraj, kthema papuqen. Kthema papuqen për i burgu, më sërraj. Molli që mirët nuk kthehet. Po kthe, o pasha fa. A more vel që e me në unë? Do të thotë ky të ka rreh ty? Më ka rreh, më ka sakatue. O që polic, gruja do të më rreh, si në rini, si në pleqni, dash me pas gru e me kon si burrë. Po mua petëm men, po ty ta kum kup zemrën. Se ma ke kup zemrën? A dalun e na herë për qëtuj? Ja! A ma bje zoti ymrin me dal për qëtuj? Kur sa bjen? Që kur? Kur sa bjen, hiq? Polici s'len, po më shini ku. Të ka rreh! Ka rreh, ka rreh. Pu! Ftyrën, zoti ta marros, po s'fajin. Ta ta A dhe që ke gjetë lik grua? A ve që ke gjetë grua? Ve që ke gjetë grua? Ma sjell se kja i ka fajet. Ku vetë ku më rrejën e ty? A më rrihe se të paradite këni për që ata i thira policin. Ka lajt është alë Rappenburg. Ani, unë nuk përzina në drejtësi. Qe, qe ku qika? Kallzoj polic. O ti polic. Baba jam e ka rreh nonën. E, Pse baba jote ka rreh nonën? Se nona jam e ka një të keqe. P, Çfarë të keqe ka vesh nona një jote? keqe kam. Cilën? Baba i saj e fort i keq. A babën e saj e ki të keq, a? Fort është i keq, tjera të keq i kam të mira. Ja, po shihet. Dalën e piktuhi, dal. Nuk del. Nuk del, nuk del, ja, nuk del. Ani del, kosha i gjallën e e shumë. A del ti na herë, a del. Më që pajt më e? Më që... Jena qoqe mira, jena bukuroqe. Dani më e? Ah, O, që qa për liria, që qa për liria, veç që qa për liria, op, që qa për liria, op, që qa për liria, op, op, ti nuk je liria, hajde, hajde, që është lëvizë lirën, që është lëvizë lirën. Që- që- për shembull, ti Ti më e? E kova. Që na mujna me shku për shembull, Pa. që që atje muna me shku, Pa, që na muna që që me kthejmë, shku, që që- muna me shku që prej kthejmë, kada hati atje ju. ti s'more, He, që- e dhun familje, tash ta bojna dhun psiqike na. Ma, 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 dhun, Mare, ma, mare, Hej, ma. në rëbrin... Policë, pa. Pa. A lëndove? A për me ju ku ki dhun shumë, ho. Të mira, që të dorën? A të mirë, ku, ke, që kam? Hajde të mirë, ku e Ja, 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 A je ja, mirë? Ka je për që kam? Që ka për që Të kam? dashur qytetar, stop dhunës, ndaj grus, ndaj kësaj qikes. Që? Dhuna nuk e mirë në familje. Ja, në ka është. Dhuna o katastrofë. Katastrofë. Sa ma shumë e dash njerin, qaq ma mirë është. Ma është ma mirë është. Dashuri ma të madhe. Dashuri ma të madhe. Për sh- Fel, fel. Mas po dogna që jam të fol anglishtën e. Mas po dogna që jam të fol anglishtën e. Oj motër, mi sot të marrë dhezhek, mi së më ke kap ti flaka të më ndalë. Ej, motër, mi së më ke kap ti, mi së të Lutna. marrë zhek flaka të më dalë. Hej, Hej. e kam një ide. E kam një Hajde ide. me mu. Hajde, hajde me mu. Hajde, Ha? ka dal, dal, ka Ka dal, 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 mos ka u dal, gut, dal. mos u Ha? gut. Hajde, qyto edhe ti pak të rrëk. A merë që mirë i rija? E, me, a të thësha? Që? Veç pak, mos u gut, mos u gut, mos u tut, mos u tut. Ë, Katër gjerë i ka. Po, ama qa dërë ti? Që dhe ndër? Se qëto ja vëlla tjerëve. Ha, qëto? Qa për bën? Ku gjyvish Po në e fejesës, a? E, tash. Fort për më ve ka mirë, o, zët. Hera e pa. Kur të pajtohi ju, Abdin, kur të marohi, të vi ju nxjerrë prej burgit, lajmë ranëm. Hajde, po. Që ishta? O, sa mirë, o, përshe? Pej pasha zotin, na kanë pështu e që Ja për s'pi ku mo heq, Ha. për shka kemi hek, ka shkojna bashkë, për tani fërta, ja për shka ka fërt mirë. Ku e Mu ku? po pëlqet, fërt Va, që va, va. Ja mu po pëlqet ka fërt, ja mu fërt po pëlqet ka.